Partia Demokratike pavarësisht çfarë thon miqtë e mi, thonë bëjmë Partia Antiamerikane. E ndani këtë qëndrim të zotit Mirakaj? Se është goxha e fortë. Do të nisim me një batutë që e tha në fund zoti Mirakaj. Pra pjesa se si janë sjellë me amerikanët. Dhe ti the miku mi i maf, pra që mendoj, është Rama, shiko. Për Ramën sot. Amerikanët kanë një sentencë. Amerika nuk ka mik askënd. Të tjerët e kanë mik Amerika. Kjo është aja e veprimeve të tyre. Pra, mbi të gjitha për ta është Amerika. Pra, ata s'kanë mik askënd. Thjesht në këtë moment, Rama ka qëlluar në dežurën. Është kryeministri në dežurën e Shqipërisë. Mund t'ishte dikush tjetër. Por këto veprime që po ndodhin sot, do të ndodhin se janë paralajmëruar me kohë. Dhe do të jap vetëm disa raste si janë bërë paralajmërimet, që mos çuditemi. E mbajmë mend të gjithë seancën e 21 korriku të vitit 2016, ku do votohej për reformën drejtësi. Dyshimet kushtetuese. Mbani mend çfarë mesazhi u vajti deputetëve që dilin haptazi dhe thoshin se do të votojnë? U erdhi mesazhi që nëse nuk votoni ditën e hënë orën 12 duhet paraqiteni në ambasadën amerikane me pasaportën dorë. E publikoj këtë gjithë, zotim e dio, atëra. Dhe votimi u bë në 21 duke këdhirë 22. 120. Dhe ka votuar edhe Armando Prenga me pranga ndorë, ishte në arrest, shpije. Shpije, vajmë. Armando Prenga po ka ardhë, ishte. Ja pra që qequa ka biçak, thot popullë. Ky është një rast i qartë fare, se sa të vendosësht në Amerikanë të histori. E mani mën Donald Lu, sa erë kishte problematik, shkon të takon të bashkë, shkon të takon të dhe berishëm. Jurikim s'ka shku asë njërë dhe berishëm. Stop, a hengu. Po pra, edhe qëdis për është, sepse zotin Berisha e pyete nëse e ka bërë zotin Lu këtë gjë, zotin Lu ka pasu një mardhene të qëdishme me zotin Berisha. Zotin Lu e ishte duke defaktorizuar bashën, sepse në basë zdo takimi me liderin e forces politike më të madhe të opozitës, shkonte të akonte dhe të katë i 13 të kojni, shkonte të akonte doktorit. Në filim se takoje, gjusaj manë më të bruja. Po pasaj e je takoj, po a je takoj. Dhe kjo gjë nuk ndodhi më që ku erdhi ambasadori i re, pra shenjat po jepeshin. E mbani mend deklaratat e prokurorit për gjithshëm se kemi një event tjetër sot, se do dënuam me burgim ai burri hujet. Do ta prekim në fund, mos ai dihet ta apo. Jo, s'do ta dik, po do të them këtë gjë. Mbani mend çfarë tha? Më thirrën tha dhe më than që ai që thoshte do bëjmë arrestimin në Vjesht. I vetmi njerëj në Vjesht që arrestoi ai ja mund të mbajti celularët. 15 shtator 2016. Po vazhdove do të thonë kain. Mori celular. Po vazhdove do të thonë kain atë personal pastaj. Jo, çfarë bëri ai? Jo, mua vjen mirë që kam luftuar me këta njerëz. I kam pas, me këta njës kam luftuar, që më shdasht, me këta më shdasht mere. Por, qëfar tha i atere? Më kërkoj, tha, biles nuk tha ambasadori, tha Doni, se i thoshte Doni, se këshu i kishin fel, shkurtimi Donald. Doni më tha që të arrestoj i lirëmetën, e thot prokurori për gjithë shumë. Zotëri, ti e prokurori për gjithë shumë, ti këtë gjithë tagrin të gjorë, që ti këthesh për gjithë zyrtare dhe mësë dalësh publik. Po pse e bëri këtë gjaj? E bëri, sepse aty është e zjedhur nga Berisha dhe Meta, dhe po bluan të lojnë atyre, se këta e ndëshkuar sot. Pse po heshë sot Meta? Sepse të deklarata e Departamentit të Shtetit, thuet në tre paragrafe, Berisha dhe aleatët e ti politik, atyre vim të një pytje e thjeshtë bëhet sot. Ta akuzohen për korupcion, jo për këto historit me Sorosit. Ore, a është i pasur sot Berisha? A është e pasur familia Berisha? A janë të pasur aleatët e ti? Kjo është pyetje që u bëhet shqiptarëve sot? Kjo në fut në thelbin e deklaratës të fakti. A është fakti i vërtet? A janë të pasur këta? Një kjo. E dyta, se këtë gjion e shof me mesaj mrapa, unë shumë shumë të trëmbur ata mbrapa, se Berishën e kapi rofeja dhe ngeli aty. Po këta mbrapa e dinë se qka bërë dhe e dinë se qpar i pretë. Pra, qofë se po jebet Berishës këj mesaj, sot, dhe kanë shkuar, janë vërë vizja të dosi që janë vënd, po t'ja vitëm një element që një detaj, në këto historit me spa. Ti me këto historit e tuat që si bën publike gjithë. Më është dashur që për një qështje, për të cilën ka 20 vjetë që nuk rihapi. Për fatë minë i moment, një prokuror e mori kurajon, ishte i gjashti në radhë, 5 para ti dhe ndoreqin. A ti s'kish nga e mbante i shkreti dhe i ngili. Dhe s'kish s'kam qatë bëjtë, vetëm dosja ishte nga toka direktu, ka që madhe. Më pyët se kishe parë në media, kishe kërkuar në internet, kishe parë dhe asa kishe parë në dosje, që kishe disa referime mbi materiale, shkrimi që kisha bërun, dhe raporti që kisha bërun.
dhe më kërkoi një informacion. Dhe unë nuk besoja në fakt që ai prokuror do ta çonte përpara. Dhe i kanë vënë në dispozicion një video. E kam bërë me paratë e mia, kam vajt, e kam dokumentuar, ja kam dhënë originalin atij, me shpresën që ajo video vetëm thjesht të pranohej nga gjykata si provë, edhe pse unë nuk besoja që kjo çështje mund të avancionte më tej. Unë mendoja që boll të pranohej dhe në fund do kishte një vendim pushimi siç i bëhet gjithmonë dhe kjo histori do ngjelej aty. Ai ditë që prokurori e çoi atë vendimin dhe gjykata e pranoi dhe ajo çështje është atje në sitar dhe është pikërisht një nga ato çështjet e listuara nga Departamenti i Shtetit. Pra, të gjithë ta që bëjnë si kur s'din gjë dhe duan prova sot, të gjithë ta i din shumë mirë se çfarë prova shkanë, se çfarë prova shkanë lënë. Nuk po kalojnë pastaj tek ato krimet me vrasje ku është sektori im, sepse aty s'ka nevojë dil në bulevardin të Dëshmorët e Kombit, janë ja katër pllaka prej bronzi atje dhe janë katër të vrarë që e sot tek kësaj dite të pushkatuar në mes pra të para kamerave. Në bulevardin që mban emrin Dëshmorët e Kombit, po vetëm dëshmorë janë ata, dhe janë sot pa ndëshkueshmëri, nuk është ndëshkuar askush për atë gjë. Pra të gjitha këto gjëra, po ti mbledhësh, japin këto rezultante. Dhe e fund fjali e fund do të them, dhe theksoj prap, heshtja e Metës, shkëlqesis ti presidentit, i cili citohet dhe parajmërohet aty, dhe ati që bëri statusin për kalin e qyqes që këna ka hyra ndi nga Vjosa, është pikërisht për këtë gjë. A është metaforë? Moratorin i gjuetista po pastron thamë nga kafshët. Që si vjenora, ata atje i mbajnë shënim letra. Atere, pyetjen e kam për të gjithë. Do të thosha diçka se ce ke një gjë interesante, thea do të ketë vazhdimësi, pra nuk do ndalen vetëm të ky vendim përsa i përket Berishës, pra do të përfshi edhe eksponent të tjertë klasës politike. Ta mbaroj argumë pyetjen pse, do më thënë në pse në pyetjes, sepse. Ja, do të japë një përgjigje, pasuria, pasuria, të le të mbaroj si argument. Pasuria, që thot tani, nuk është se është në një, do më thënë, është ta korruptiv në vetë vete, nëse nuk justifikohet. Por, nga ana tjetër, për caktimi se Zoti Berisha është cënim për demokracin, të qonë të mendosh që korupcioni është argumenti me cilin u godit, por arsyeja pse përse u godit nuk është aq fakti që ka bërë korrupsion këtu 8 vjet më parë, por influenca e tij sot për sa i përket institucioneve të demokracisë. Kështu që nëse Endri ka vënë ca para, e sheh këtë dhe pranon në një moment të tërhiqet nga politika, sepse amerikanët dhe çdo kush në politikë kompromisin e pranojnë, unë tërhiqem dhe dal në pension, ishte pyetja që i bëra dhe zotit Miraga, pra nuk e respektoj pensionin, qoftë respektoj pensionin, a mundet të kem pasoja? Endri, ja do ta them para se kjo është logjika që undosh. Kjo është logjika që undosh për ta marrë. Kjo është logjika që undosh me vetingun. Din nga sistemi gjyqtar prokuror. Endri, një fjalë kam amnistimi. Amnistimi? Një fjalë kam vetëm duke cituar prapë deklaratën e sekretarit të shtetit. Thot, Sali Berisha, një ish president i Shqipërisë, ish kryeministri i Shqipërisë dhe ish deputeti i parlamentit të Shqipërisë. Pra ta ka përfshirë edhe këtë 8 vjeçin. Në rregull? Okay. Edhe këtë 8 vjeçin. Ish deputeti, sepse është ish. Mandatin do ta marrë në shtator, po e mori. Qartë. Shikoj. Nëse nuk do ndjeki standardin e Tom Doshit që ta doreqë.